Rusia ka vendosur të mbyllë përfundimisht rubinetat që furnizojnë me gaz. Kjo mund të ndodhë deri në fund të vitit të ardhshëm kur dhe skadon kontrata për furnizimin e Ukrainës me anë të Gazprom, sipas agjencisë së lajmeve Reuters që referohet raportit të Financial Times. Shanset që Kievi dhe Moska të bien dakord për rinovimin e marrëveshjes pesëvjeçare të tranzitit e cila u nënshkrua për herë të parë në vitin 2019 janë të vogla, edhe pse rruga përmes Ukrainës përbën pothuajse 5% të totalit të importeve europiane të gazit, raporton Financial Times. Ministri Ukrainas i Energjisë Germano Glaushenko tha për Financial Times sa i nuk sheh mundësi që Kievi të rinegocioj marrëveshjen me Moskën pas pushtimit të vitit kaluar. Çmimet e gazit në Europë u rritën vitin e kaluar për shkak të kërcënimit të Gazprom për të ndërprerë rrjedhën drejt Moldavisë pasi rruga e furnizimit e cila kalon përmes Ukrainës është korridori i fundit funksional i gazit rus në Europë. Bashkimi Evropian investoi shumë në importet e gazit natyror të lëngshëm vitin e kaluar dhe miratoi rregullore për të rritur sasinë e magazinuar për të adresuar mungesat pasi furnizimet me gazin rus në Europë u paksuan si pasojë e sulmit të Rusisë në Ukrainë.